afateve që do bijem dakord, dhe pastaj, duke mos harruar, por duke e përsëritur gjithmonë, brenda çdo 7 ditësh, për të zhvilluar randet pasuese. E kam mirë pritur natyrshëm fleksibiliteti në këtë rast duhet jetë maksimal, propozimin e dy grupeve të opozitës për të tërhequr nga propozimi ynë i parë, pra afatet që jeni bërë gjithë me dije dhe në funksion të kësaj bisede, nesër do të t'i drejtohem me një shkresë përsëri kryetares kuvendit për të ndryshuar këto afate dhe po ashtu në ditën vim do të kemi edhe një konfirmim nga kryetari grupit parlamentar të Partisë Demokratike zoti Ali Bej për shkak se sot ka qenë pamundur për të takuar për disa rrethana të mirë kuptushme, sepse grupi parlamentar i Partisë Demokratike nuk është mbledhur dhe si tjel edhe vendimarjet e tyre duan respektuar, nuk po hynë në detaje më të shumta. Ajo që për mua ka rëndësi është që procesi i zgjedhjes presidentit Republikës në kuvendin e Shqipërisë po ecën brenda një kalendari do të thojë unë të shpejt, por edhe natyrshëm edhe të hapur. Ajo që ne kemi thënë prej ditës parë, ne duam një proces transparent, një proces gjithëpërfshirës, një dialog konstruktiv mes të gjitha grupeve parlamentare dhe besoj që kemi arritur në këto, do të thojë unë, dy ditë para, sepse procesi ka filluar prej dy ditësh, të vendosim shina të forta për të ecur një proces. Ajo që kam vërejtur nga takimi me zotin Mediu është që besoj që do të arrim të identifikojmë binarët kryesor të ecjes më tej të shinave të këtij procesi. Kështu që në këtë aspekt jam shumë optimist se niveli i dialogut politik konstruktiv në kuvendin e Shqipërisë në vitin 2022 është aq i qëndrueshëm sa t'i japi Shqipërisë një president me cilësi konsensuale. Se sa i madh do të jetë ky konsensus, këtë nuk mund ta parashikoj sot. Por ajo që mendoj unë dhe që ja kam bërë me dije edhe zotit Mediun dhe zonjën Zdoda në komunikimet që kemi pasur bashkë me kolegen time Spiro Pali, ka qenë bindja jonë që ne duam që Shqipërisë t'i japim një president të shqiptarëve, njërin president të njërës palë apo të palës tjetër. Ne duam të ketë një president apo presidente që vlerat kushtetuese të unitetit të popullit ti ketë dhe ti mbarë gjatë një mandati 5 vjeçar. Zoti Mediu tha që nëse negocuar me Partinë Socialiste, grupi negocetor që vjet nga opozita nuk do ta vendos Partia Socialiste majoranca, por do të ketë një trup unifikuar. A dakord këtu? Nuk e di çka ka thënë zoti Mediu, nuk e dëgjova. Unë di që kemi diskutuar për kalendarin. Dhe është e vërtet që zoti Mediu ka bërë një kërkesë ku ka thënë që opozita të ketë një grup negociator të unifikuar. Tani kjo është çështje, pak më akuzojnë që unë drejtoj dhe opozitën paktën në parlamentin e kaluar. Kështu që nuk i hyj këtij diskutimi. Nuk është ky çështja që më takon mua. Kjo është çështje opozita të bjerë dakord mes tyre. Ajo që ne duam është që procesit zhvillohet brënda kuvendit Shqipëris dhe mes grupeve parlamentare. Pra, dhe kjo është diçka që është fryma e kushtetutës. Pse kushtetuta përcakton një numër për 20 deputetësh për të firmosur propozimin për një kandidat? Dhe pse kushtetuta parashikon në konferencën e kryetarëve, rregulloria e kuvendit parashikon konferencën e kryetarëve për nisjen e procesit ku përfaqësohen grupe parlamentare. Dhe të dyja këto duhet të funksionojnë në të njëjtën kohë me njëra tjetrën, që procesi të eci në aspektin e rregulloris kuvendit dhe të kalendarit kuvendit, e natyrshëm që kandidati apo kandidatja të kenë numrin e nevojshëm të mbështetjes. Dhe prandaj duhet ecim me grupet parlamentare. Se grupet parlamentare të opozitës, të treja, bien dakord që të kenë tre përfaqësues të tyre, se cili nga një përfaqësues
mund të jenë kryetarët e grupeve, mund të jenë sekretarët e grupeve, mund të jenë përfaqësues pa titull të veçantë në drejtimin e grupit, kjo është vendimarrja e tyre. Kjo ishte me zonjën Mediu. Natyrshëm që duhet prisni dhe do ta quaj on komunikimin nga ana e kryetarit të grupit Partisë Demokratike, sepse besoj që ata, duke qenë se grupi më i madh i opozitës, natyrshëm kanë dhe pjesën më të rëndësishme të vendimarrjes në këtë proces. Emri zoti i E para, unë nuk duhet të paragjykoj sot procesin. Nuk jemi në datën, nëse do të fillojmë konferencën e parë kryetarëve, do zhvillohet në datën 6 maj, i bie që afërsisht në datën 11-12 maj, ne të kemi raundin e parë. Unë e kam thënë dhe jam shpresë plot që ne mund të zgjidhim një president apo presidente të Republikës me shumicë përtej 3/5. Ka plot personalitete në Shqipëri që mund të marrin përtej kësaj shumice që garanton zgjidhjen në raund parë. Ajo që unë dua është që sot kemi çelur procesin për një kalendar. Dhe fakti që majoranca është tërhequr nga propozimi i vet i parë për një kalendar, që është e datash, por pak rëndësi ka, dhe ka mirë kuptuar kërkesa opozitës për më shumë kohë, por brenda atij afati që është 24 maj, po sakojmë 24 maj, procesi duhet të ketë filluar, thotë. Dhe kur unë them procesit këtë filluar, jo vetëm tjetë mbajtur konferenca e parë e kryetarëve për thirrjen e raundit parë, por tjetë e zaruar dhe raundit parë. Por të mos hyrë pas tajnë debatet e kushtetuse u shkel, apo nuk u shkel afati. Kështu që në këta aspekt, kjo është pjesa parë. Nëse do kemi mundësi që kur të shkojmë tek kriteret dhe pastaj tek emrat, të gjejmë kandidaturën që gëzon mbështetjen edhe të majorancës dhe të opozitës, kjo është, pastaj është gjëja më e mirë që ne mund t'i japim. Ne duam një president për gjithë shqiptarët. Ju i keni parë emrat që janë propozuar nga grupi parlamentar socialist? Ka një të preferuar në këtë grup deri në këtë moment? Në media që është propozuar më shumë? Në media qarkullon emri i zonjës Mimi Kodheli ndërkohë. Para jo sot, por në asnjë moment ne nuk do të bëjmë publik emrat e propozuar. Sigurisht që emrat e propozuar janë administruar, janë pjesë e strukturimit të një të disa propozimeve që apo të shumë propozimeve që kanë ardhur nga deputetët, por ne respektojmë një element shumë thelbësor, sepse është e pa drejtë që ne të fillonim dhe të dilim të lexonim një listë me shumë emra të propozuar. Nga ato janë një referencë ose një bazë shëndosh e një procesi konsultativ. Grupi parlamentar i Partisë Socialiste po vendos një standard që nuk ka ekzistuar më parë në procesin e përzgjedhjes presidentit. Sa kohë që deputetët janë në themelin e procesit, sepse janë ata mbështetësit, natyrshëm që filluam me deputetët. Sot jemi shoqërinë civile. Mund t'ju them që kemi marrë më shumë se 200 emaile propozimi deri para pak që vinë nga publiku. Të gjitha këto, por sa kohë që ne po negocojmë me opozitën për kalendarin, duam negocojmë me opozitën për kriteret, duam të negocojmë me opozitën edhe për emrin, atëherë ne nuk mund të vi me një emër konkret sot. Vim hap pas hapi dhe besoj që dhe kryetari i partisë, kryeministri Edi Rama, di ishte i qartë në atë që tha që ne duam që të shkojmë tek një kandidaturë që të ketë sa më shumë mbështetje. Pastaj natyrshëm që ndryshimet kushtetuese të vitit 2008 kanë hequr kriterin ose kushtin për të pasur 3/5 në raundin e 4 dhe në raundin e 5. Por ne duam që të ecim me një president konsensual. Se sa do t'i arrijmë, kjo është një çështje që nuk varet nga ne. Do të bëhet duke qenë se propozimi duket sikur po bëhet më i gjerë tashmë, duke marrë dhe mendimet e qytetarëve, të grupeve të shoqërisë civile dhe të deputetëve, por gjithashtu edhe të grupeve tjera parlamentare. Socialistët kujt do t'i japin atë prioritet? Propozimeve të kujt?
Shkoni, ka pasur një marje propozimesh dje në grupin parlamentar. Vion një proces i hapur që besoj do të zgjasë deri në fillim të javës tjetër, do të marrim një vendim për këtë çështje nga publiku. Kemi të akorduar me shoqërinë civile që do të ritakohem me ta. Ja kam propozuar zotit Mediu dhe do t'ja propozoj edhe zotit Alibeja që në takimin e ardhshëm me shoqërinë civile të shkojmë të gjithë bashkë. Edhe aty jo për të marrë më shumë emrin në këtë fazë të parë, po për të